Deklarimi i presidentit të Francës Emmanuel Macron se mos suksesi në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë mund të sjellë pasoja, duke mos e përjashtuar edhe shtyrjen e liberalizimit të vizave që është programuar më 1 janar 2024, mori një reagim të ashpër nga homologja e tij kosovare Vjosa Osmani. Unë do të thoja që kjo do të ishte mënyra më efektive për ta vrarë dialogun një herë për gjithmonë. Në qoftë se dëshiron dikush që mos të ketë më dialog, atëherë ndërmerë masat të tila që janë masa ndëshkuese ndaj popullit të Kosovës. Nuk janë ndaj ndonjë lideri, nuk janë ndaj ndonjë politike, janë ndaj popullit të Kosovës. Dhe një ndëshkim i tillë, i pa precedent, i cili edhe ashtu ka qenë pa drejtësi e madhe në raport me popullin e Kosovës, unë besoj që do të rezultoj me vdekjen e dialogut. Nuk ka askush më mandat në Republikën e Kosovës që të vijoj të shkoj në Bruxelles, kur populli i Kosovës ndëshkohet në aso mënyre. Osmani ishte lideria e parë shtetërore që komentoi paralajmërimin e presidentit francez, ndërsa foli edhe për heqjen e sanksioneve të Bashkimit Evropian për Kosovën. Unë pres që gjatë shtatorit, pas këtij takimi ku Kosova sërish do të ketë qëndrim konstruktiv, sikurse gjithmonë, Bashkimi Evropian do të konstatoj se janë plotësuar kërkesat e veta sa i përket deeskalimit dhe pastaj do të plotësohen të gjitha kushtet sa i përket heqjes së masave, të cilat edhe ashtu kanë qenë absolutisht të padrejta dhe jo proporcionale në raport me Kosovën. Shtatori është përmendur edhe nga emisari i Bashkimit Evropian për dialog Miroslav Lajçak, si muaj kur pritet të ndodhë një takimi niveli të lartë mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić.